Jemi kthyer për pjesën e fundit të emisionit. Sot do të flasim për bujqësim, për fermerët, për fondet, për subvencionet që jepen nga buxheti i shtetit edhe me mbështetjen e Bashkimit Evropian. Kemi ftuar sot në ditën e re drejtoreshën e Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor dhe Rural, Suela Popa, për diskutuar për këtë çështje se si ta aplikoni për të përfituar fondet për bujqësim. Mirëseerdhe. Edhe mirë se vini. Faleminderit për ftesën. Në fakt është një nga diskutimet që nuk është ka gjetur hapësirë tjetër, megjithatë jemi në momentin e nduhur ndoshta për të kuptuar se si mund të përfitojnë ata cilët vërtet janë të interesuar apo jo. Patjetër. Agjencia për Zhvillim Bujqësor dhe Rural, e njohur edhe si Agjenci Pagesash, implementon dy projekte të rëndësishme për sa i përket mbështetjes në bujqësi dhe në zhvillim rural. Konkretisht janë subvencionet, të cilat janë mbështetje financiare ofruara nga buxheti i shtetit, me destinacion kryesor blegtorin, mbujtësi, import dhe akuakulturën. Njëkohësisht është dhe projekti i bashkëfinancuar Qeveri Shqiptare plus Bashkimi Evropian, i cili implementohet nga Agjencia për Zhvillim Bujqësor dhe Rural dhe partneri jon, Agjencia Gjermane, është i njohur ndryshe si GIS. Për sa i përket kritereve, procedurave, afateve që duhet ndjekin fermerët apo të gjithë të interesuarit, të cilët tashmë kanë vendosur ta diversifikojnë aktivitetin e tyre, pra kanë vendosur të investojnë në bujqësi. Normalisht është përcaktuar në vendimin e Këshillit të Ministrave, i cili nxirret çdo vit në përputhje me politikat dhe strategjitë që ka Ministria e Bujqësisë për sa i përket zhvillimit bujqësor, dhe udhëzimi përkatës, i cili detajon të gjitha kriteret, procedurat dhe afatet që do të respektojnë fermerët shqiptarë. Konkretisht, më konkretisht dhe me gjumë të thjeshtë, duke qenë se kemi dhe kam përshtypjen se duhet kemi vëzhgues, shikues fermerët, cilët janë të interesuar për këtë pjesë. Aktualisht përkon me momentin kur skemat e aplikimit kanë filluar nga dita e hënë, data 9 mars deri më datën 3 prill, të gjithë fermerët në gjithë Shqipërinë janë të mirëpritur që t'i drejtohen drejtorive të bujqësisë në qarqet përkatëse, apo dhe në zyrat e bujqësisë në rrethet përkatëse, ku jo vetëm marrin informacionin e duhur për të aplikuar, por nga ana tjetër asistohen dhe për përgatitjen e paketës së dokumentit që duhet dorëzuar për përfituar nga skemat. Konkretisht, ka rreth 20 skema, skemat orientuar në varësi të aktivitetit që ka fermerin, qofse është në bujqësi, si vjet neve kemi rifutur mbjelljet, pra mbështetjen e fermerit për mbjelljen e sipërfaqeve bujqësore. Kemi blegtorin, e cila bazohet kryesisht në numrin e krerëve, qofshin të imta, qofshin dhe baktit llojeve të tjera. Kemi akuakulturën, e cila është e subvencionuar në bazë të prodhimit, pra në varësi të prodhimit të dorëzuar në pikat e grumbullimit. Kemi ujitjen me pika, që është një skem që vjen në ndihmë të gjithë fermerëve për ujitjen e ngastrave. Njëkohësisht kemi edhe skemat e investimit. Skemat e investimit janë dy forma me të ndryshme. E para ka të bëjë me subvencionimin e shpenzimeve të interesit për gjithë ata fermerë të cilët kanë aplikuar për të pajisur me kredi bankare, qoftë në bankë, qoftë në institucione financiare jo banka. Subvencionimi është deri në 70% të vlerës së shpenzimit të interesit. Nga ana tjetër kemi edhe grantat. Grantet janë konceptuara 50% e vlerës totale të investimit, por jo më shumë se sa 200 milion lekë të vjetra. Që do të thotë, edhe për investime mbi 400 milion, 500 milion, në fushat ndryshme, qofshin në grumbullim, në përpunim, në ngritjen e qendrave të paketimit, apo edhe në përsera, sepse mora shkas nga pamjet filmike, si vjet ne kemi prioritet serat, kështu që edhe në këto raste, gjithë fermerët, të gjithë investitorët janë të mirëpritur për të marrë informacion e dur dhe për të drejtuar agjencisë për të aplikuar. Pra, cilat janë pak a shumë prioritetet tuaja, se kam përshtypje do të ketë një lloj orientimi, nuk do të ketë më shpërndarje kështu fondesh pa, le ta quajmë, pa dogan, siç është bërë edhe pa një lloj strategjie të caktuar për zhvillim e bujqësisë. Qeveria shqiptare është e mirë orientuar dhe për sa i përket subvencioneve në bujqësi, prioritet do të kenë patjetër investimet. Investimet sepse më së miri arrin të krijojnë atë zinxhirin e vlerës të kërkuar, arrin që produktet tona të nxjerrin me avantazhe konkurruese në tregjet e përbashkëta. Kështu që për sa i përket prioriteteve, investimet janë të para. Nga ana tjetër kemi edhe skemat të cilat fokusohen në dorëzim prodhimi, janë prioritet për qeverinë shqiptare sepse sikurse jeni edhe ju të informuar, formaliteti në bujqësi ka qenë nivele të larta. Kështu që shpeshherë janë penalizuar fermerët të cilët kanë qenë të rregull për vetën arsye sepse një pjesë e mirë e tyre nuk ka qenë pajisur me dokumentet e duhura për sa i përket prodhimit që ata kanë në fermat e tyre. Pra ka dhe kështu, nga ta skeptikët që ndoshta i duket thjesht si proceduriale, por në fakt ne sot tregojmë që kjo është një gjë konkrete. Përkundrazi, skemat jo vetëm vinë në ndihmë fermerëve, por nga ana tjetër është një instrument i mirëfill që përdoret nga qeveria shqiptare, konkretisht përmes Ministrisë Linjës, që është Ministria e Bujqësisë, për të formalizuar tregun, për të asistuar fermerët, por nga ana tjetër për t'i orientuar ata në ato prodhime të cilat në strategjitë afatgjata janë vërtet prioritete për Shqipërinë, në kushtet e klimës që ka Shqipëria, në kushtet e ngastrave dhe
ato çka mund t'i ofroj realiteti dhe shtrira gjeografike shqiptare. Kështu që unë i rikthem dhe një herë serave, fola për investimet për dorëzimin e prodhimit, por dhe serat janë prioriteti i qeverisë shqiptare. Konkretisht, për herë të parë si vjet, udhëzimi është realizuar jo vetëm në komunikim me grupet e interesit, por nga ana tjetër është marrë asistenca e plot e pedagogëve të Universitetit të Kamzës, të cilët janë ekspertët e kësaj fushe, por dhe me një ekip të mirë specializuar nga Universiteti i Harvardit, përsa i përken studimit të zinxhirit vlerës, të cilët kanë arritur në konkluzionin edhe të hartimit të një harte të mirëfillt të rajonizimit produkteve shqiptare, që do të thotë subvencionet përveç prioriteteve që unë përmenda, tashmë jo çdo qark do të përfitojë nga 20 skema që ofrohen nga shteti shqiptar, por secili qark është i orientuar të përfitojë nga ato skema që janë tipike për rajonin në cilin ato rrezikojnë. Janë karakterizuar. Është bërë një hartë e cila mirë përcakton cilat janë produktet që duhet të orientohet fermeri i Shkodrës, cilat janë produktet që duhet të orientohet fermeri i Korçës, ai i Vlorës e të tjera. Që do thot akuakultura, unë mos bëj kuptim të zhvillohet në dibër. Pra edhe subvencionet do të shpërndahen në bazë të kësaj harte. Subvencionet do të shpërndahen patjetër në bazë të kësaj harte. Ajo është ajo hartë e cila orienton më së miri produktet shqiptare, por dhe zhvillimin ekonomik të vendit. Dhe shmang edhe le të themi apo jo investimet, shmang investimet të pastruktuara, shmang investimet të cilat nuk kanë afatgjatësi, shmang ato investime, për shembull ishte e zakonshme që ulliri të mbillen në çdo cep Shqipërisë, ndërkohë që dhe një qytetar apo një fermer i cili nuk i përket fushë kupton shumë mirë që ulliri kërkon kushte të caktuara, që ulliri nuk mund të mbillet në gjithë Shqipërinë thjesht për efekt përfitojmë nga subvencionet. Kështu që shtetin me anë të kësaj harte rajonizimi, ashtu sikur se ishte premtuar, ka mirë përcaktuar ku do të zhvillohen dhe kur do të rriten dhe ku do të mbillen produktet caktuara. Në këtë mënyrë është dhe më e pastër skema, ne kemi orientuar prodhimin, por nga ana tjetër i kemi bërë një shërbim të mirëfill të grumbulluesve, sepse shpeshherë kanë vështirësi për të siguruar sasinë dhe cilësinë e duhur në një zonë caktuar, por shpeshherë detyrohen të shkojnë në gjithë Shqiprinë për të mbushur ato kamionat e tyre. Nuk pra një lloj kaosi, apo jo i pa përqendruar. Si përmes kësaj neve kemi vendosur terminalet e caktuar si për grumbullusin edhe për fermerit, po nga ana tjetër është dhe një mirë menaxhim i fondit të qeverisë shqiptare. Sa është fondi për të qenë? Fondi është 1.7 miliard lek të reja për këtë vit, por ky është vetëm transhi i parë, sepse në varësi të përthithjes nga fermerët shqiptar, pra varet se sa shpejt ato të realizojnë investimet e tyre, ekziston mundësia që me rishikimin e buxhetit të shtetit në qershor të shikohet mundësia e një rialokimi të destinuar për bujqësinë shqiptare dhe fermerin shqiptar. E qartë, cilat janë garancitë drejtoreshte nuk do të kemi preferencialitet, selektim, duke qenë se jemi edhe në një vit zgjedhor dhe shpërndarje fondesh le të themi për efekt elektoral. Cilat janë garancitë që ju jepni? Atëherë, përsa i përket garancive, VKM-ja dhe Udhëzimi, pra vendimi i Këshillit Ministrave dhe Udhëzimi për Katës, mirë përcakton sistemin e vlerësimit të projekteve. Ka vlerësimi është me pikë, në varësi të në raste, për shumë për ta bërë më të thjesht temën e bisedës, në qofë se du bëni me subvencionimin e baktis, baktia e madhe, pra numri i krerëve i madhe, sigurisht që përfiton më tepër nga mbështetja financiare. Të qenurit të fermer i ri, ka disa pikë më shumë. Të qenurit i organizuar person fizik apo person juridik apo shoqëri e bashkëpunimit bujqësor, ose njohur ndryshe si kooperativ, sigurisht që ka pikë shtesë. Të gjitha këto janë instrumente që përdoren nga shteti, sikur si u thashëm më parë, jo vetëm për të mbështetur fermerin, por nga ana tjetër për të orientuar politika. Që do të thotë, një fermë e organizuar në bashkim fermash është shumë më kompetitive dhe sigurisht i ofron më tepër tregut. Specializohet fermeri në punën që bën, ka bashkim në mjeteve dhe aktivet përbashkëta, pra thënë ndryshe është më konkurruese në raport me një fermer të thjeshtë. Kështu që shteti thotë që nëse ti organizohesh, do kesh më tepër pikë për rrjedhoj, projekti jot do të subvencionohet më shumë nga një tjetër. Ndërsa kanë në tregun për te kufirit, apo jo, për ta parë edhe në aspektin apo gjatë. Sepse një nga objektivat që kemi është punësimi dhe eksportet. I organizuar në këtë formë, ne arrim të sigurojmë edhe cilësinë dhe sasinë. Pikëzimi mirë përcakton se kush do të jetë renditja e gjithë fermerëve nga i pari deri tek i fundit, sigurisht për ata të cilët kanë siguruar një paketë të plotë me dokumente. Pra, faza e parë janë dokumentet e plota, në varësi të skemës janë përcaktuara në udhëzim, që nga pronësia, në rast se ketë bësh me mbjellje, me sigurimet shoqërore, sigurisht dhe me pagesën e energjisë elektrike, sepse kjo është sfida e kësaj qeverie. Kjo është pjesë e formalitetit, do të përfitosh nga buxheti i shtetit, sigurisht edhe do i paguash shtetit ato detyrime që ti i ke. Regjistri i fermës, pra futemi në pjesën teknike, regjistri i fermës, certifikatën veterinare, gjithmonë ka marrë një nga skemat që mund të jetë baktia. Në varësi të skemës janë të mirë përcaktuara cilat do janë kriteret e dokumentet që duhet plotësoj një fermer për të përfituar nga këto skema. Më lejoni t'ju sqaroj edhe një risi të ofruar si vjet nga Ministria e Bujqësisë dhe nga Agjencia për Zhvillim Bujqësor dhe Rural. Për herë të parë, vlerësimi nuk bëhet më manualisht, që do të thotë
pristim sa përfundonte procesi i aplikimeve dhe më tej fillonte procesi i vlerësimit. Nuk do të thoja subjektiv, por duke qenë se jemi njerëz, shpeshherë ka dhe subjektivizma në momentin që ti ulesh dhe shef dosjen individualisht. Ne dhe këtë pjesë kemi shmangur, që në momentin që fermeri drejtohet qendrave të vlerësimit, konkretisht përkon me drejtoritë e bujqësisë në përqarqe apo zyrat e bujqësisë në rrethet e caktuara, merrjet dosja, skanohet i gjithë informacioni që ata kanë dhe reflektohet në programin kompjuterik, numri i krerëve, gjinia, mosha, gjithë ato kriteri që ka përcaktuar VKM-ja. Dhe në mënyrë automatike, kompjuteri për llogaritë cilat janë pikët. Kjo jo vetëm ka lehtësuar shumë procesin përsa i përket afatave kohore, është shumë më tepër transparent nga çka qen, sepse në fund të ditës fermieri din se sa pikë ka akumuluar, thjesht i mbetet të presi datën e fundit të aplikimeve, kur janë mbledhur të gjitha aplikimet dhe janë hedhur në sistemin kompjuterik. Pra dita e fundit të aplikimit përkon dhe me shpalljen e listës së fermerëve fitues. Ne kemi shkurtuar minimalisht 2 muaj kohë, krahasuar me vitin e mëparshëm. Duke shmangur dhe burokracinë. Duke shmangur burokracinë, duke shmangur mungesën e transparencës, po dhe abuzimet e mundshme, qoftë dhe vlerësimin subjektiv. Kjo jo vetëm ka përshpejtuar kohën, por më së fundi po bën të mundur që dhe Shqipëria të kalojë në pagesa direkte, sepse subvencionet në gjithë vendet e rajonit, në gjithë botën, njihen si pagesa direkte, që do të thotë fermeri paraqet dosjen, bëhet verifikimi internet dhe merr lekët, nuk ka nevojë të zgjatet me procedura të ngadalta dhe të zgjatura. Pra efekti është i menjëhershëm, është një impakti është i menjëhershëm, nga ana tjetër i ka dhënë atit frymarrje sepse i ka dhënë një formë likuiditeti që ai të vazhdojë me prodhimin e tij. Pra të mbështetet nga shteti derisa prodhimi i tij të dalë në treg, se kjo është dhe filozofia e subvencionit. E qartë, drejtoresh, ne ju falenderojmë që gjetët kohë sot për të folur për këtë çështje shumë sensitive për gjithë fermerët. Një informacioni detajuar, besoj i cili ka vlerëtur për ta. Afati është deri në fillim të prillit apo jo? Deri në datën 3 prill, megjithatë unë përfitoj nga rasti të them gjithë fermerëve shqiptarë dhe përpunuesve apo dhe gjithë investitorëve që duhen të drejtohen në bujqësi, i gjithë informacioni është në faqen zyrtare të agjencisë, por njëkohësisht në faqen zyrtare të ministrisë. Mjafton të klikojnë AZBR, do të marrin informacionet e duhur. Ne i kemi paraprirë me një fushat në terren, në gjithë qarqet e Shqipërisë, stafi i agjencisë, por dhe stafi i Ministrisë Bujqësisë, por dhe drejtoritë e bujqësisë janë, le të themi, zyrat tona në gjithë Shqipërinë që janë gjatë gjithë kohës në mbështetje të fermerit për të marrë informacionin e duhur. Edhe për t'i ushtruar siç duhet. Edhe ata që nuk arritën ta merrin mesazhin e plot në këtë takim, i ftoj të drejtohen në qendrat tona. Të falenderojmë ne ty që të kishim në këtë studio për ta dhënë informacionin në formën më drejtë për drejtë mundshme. Shpresoj t'ju ketë vlerësuar i gjithë informacioni ditës sot me që prej orës 7, apo jo, është momenti që ne të ikim dhe t'i lëmë. Ne ikim takimin nesër. Informacionit, e vërtetë. Takimin nesër me një masë sot për protestën me trafikun, më pafshim.